jemi këtu te përballë ish ekspozitës, domethënë si quhet kjo zona këtu, afro si Çantos apo ish ekspozita mirë thash. Kemi lënë takim me deputetin Eduard Çalci, ja tek Mrin dhe deputeti Çalci këtu, po nuk ka lidhje fare me politikën as me deputetet llogun, lidhur me librin dhe sidomos me lojën e shahut. Mr. Çalci, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes komshi plazhit. Po pa u par. Po pa u par. Po pa u par. Po por s'është ajo, s'është bën kënga, s'kena më pa më bash. Dhe paske dhe komplimente se paske modernizuar. Po thara një gjë, je deputeti i parë që po e çojmë në punë me këtë furgon, me këtë furgon. Sa është tarifa? Jo, e kemi free. E keni free? Po. E kemi free, e kemi free. Shumë faleminderit dhe komplimente që ka. E kemi free, por ta mbajmë mbaftën vesh. Qartë. Ska drejt lirë, thonë holandezët. There is no free lunch. Sa për të gjithë njerëzit që ndoshta e njohin zotin Çalci thjesht nëpërmjet ekranit, Mr. Çalci, si themi neve, është gatërallët deputet të kuvendit të Shqipërisë që komunikon një lloj me njerëzit, si me qenë pozit, edhe kur ka qenë opozit, po edhe kur e komshi. Pra nuk është se ka ndryshuar. Falenderoj, falenderoj. Është shumë rëndësishme në politikë të qëndrosh gjithkohës me këmbën në tokë. Me këmbën në tokë. Pamarsisht që jeni në furgon. Në rastin tani. Ndërkohë, për fat të keq, doon për fat të mirë, por edhe për fat të keq, pana i librit që bëhet zakonisht nëntor, zgjon lloj-lloj tema diskutimi. Domthon them për fat të mirë se shqyr rikthehet domethën një gjë me shumë vlerë siç është libri, por për fat të keq e them se kujtohen vetëm nëntor. Dhe thjesht po hirë ti panajiri. Ndërkohë që gëlojnë emrat pafund, secili mundohet bëj atë reklamën e vet për librin e vet, për shpinën e botuesit vetën. Ti nga të rallët që ne të kërkuam vet. Me thënë drejtën, sepse treton në librin që ti ke bërë një temë dhe një gjë që dua ta sjell shumë në vëmendje të prindërve të fëmijëve etj etj, që është loja e shahut. Brezi prindërve tan pa diskutim. Një në dy veta e njihshin si lojë. E luanin. E luanin. Do në kras domino se çan të tjerat, por shahu ishte. Dhe brezi i tan pakën e ka arriti çka të, me të drejtën. Një figurë të paktën. Risjellë vëmendje e lojës së shahut. Pse është kaq e rëndësishme në çdo mosh, Mr. Çalci? Shumë faleminderit Aldo, edhe e prita me shumë kënaqësi festën, sepse janë disa momente që unë në fakt nuk është se kam qenë interesuar për të bërë një PR, stier, jo, aspekte të tjera. Një cep kronike të pash, tamam tamam, me thonë drejtën, aty më kujtu. Por realisht përktheva një libër bi një pasion të kahershëm timin, dhe si që the, në kohën ton, luaj më shumë, bisedoj më shumë për... Por e shau ka qenë dhurat, për ditë lindje. Ta bëjshë në dhurat. Nuk kemi pasur këtë mundësi të jashtëzakonshme që kemi sot. Dhe mbaj mend, aso kohë, ishin 2-3 njohës mirë shaut që përkthenin intervista, përkthenin libra, kurse sot, bota e internetit... Fatos kampioni i Durrësit. Fatos Muça. Fatos Muça, ua! Të kujtosh se në që sakrifica kanë kaluar ato dhe që pa mundësi kanë pasur për të njohur me që ndodhte në botë, krahasimisht në tani ku luhet në Indi, luhet në Singapur, apo luhet në Amerikë, në Rusi po e po. Mund të shosh ndeshjen online dhe të dish lëvizjet një të kohë, për shembull. Duket shumë e mërzitshme për ata që nuk e dinë. Me thon drejtën, no? Duhet ta provojnë që ta kuptojnë. Dhe është një lojë që realisht është për gjitha moshat. Është një lojë që mund ta luajë një njeri i kalamama 10 vjeç, 11 vjeç, një njeri i ri, mund ta luajë një plak, madje është provuar që tash një invalid mund ta luajë. Patjetër. Mund ta luaj një i verbër. Ma dhe ka një loj shau që quen blindfold. Një burgosur mund ta luaj. Mund ta luaj në gjithë. Mund ta luaj në gjithë. Më kujtu zvajku. Në bila zvajku, një burgosur. Ka histori shumë të bukra, se si ka ndryshuar jeta e shumë të burgosurve, kur kanë gjithë shau në burg. Dëgjo, një njëri që luan shah, mund ta quen për të kujen njëri i mençur?
Apo, është e tepruar. Mençuria është fjalë e madhe, për hir të vërtetës. Strateg, strateg. Por jo domosdoshmërisht një lojtar që luan shah është një njeri i mençur. Por, shahu të ndihmon të bësh më i zgjuar, provuar shkencërisht, që mund të bësh me të fuqizon trurin dhe të bën trurin të funksionoj në një mënyrë shumë të mirë. Ndaj, nëse shahu fillohet moshat e hershme, fëmijët që luajnë shah, arrin të zhvillojnë cilësi si kujtesa, të menduarit në mënyrë analitike, prëtsin, kuptuarit, shahu është lojë strategjike. Kuptuarit e rëndësisë që kanë lëvizjet. Dhe ky është shahu si metaforë jetë. Pra, ti fillon lojën e shahut dhe mendon lëvizjen e parë, mendon lëvizjen e dytë, mendon lëvizjen e tretë, ndërkohë që duhet mendosh çfarë do kundërshtari. Dhe njihet ç'a bëjmë? Për ditë bëjmë lëvizje, për ditë marrim vendime. E qartë. A jemi të vetëdijshëm? A pyesim veten pse e bëron këtë gjë? Jam i bindur që secili prej nesh po të pyesi veten në fund ditës, këtë pse e bëra? Po këtë pse e bëra? Po këtë pse e bëra? Shpeshherë nuk do gjej përgjigje. Dikur në rubrikën shout ndihmon ta dikur në rubrikën sportive, dikur mbas futbollit, mbas klarë me dorë, ishte edhe një kronikë ose dy kronika për shahun. Ose një ftuar nga çfarë mendon gone Latgrillës, gone Lirim Zallës, e parazisht. Vjetër u bën vjetër ato. Se ti mama. Po jo, ajo ka qenë më burr. Ajo ka qenë tonë atë shifshe, se çdo shifshe ditë. Ndërkohë, nuk e shoh tani në media, mund të ketë kampionat shahu, po është shumë e vakat, shumë e vdekur, shumë e vërtetë është, e vërtetë. Do gjynas sepse është një super lojë. Është në vend të ninxhave që luajnë kalamajtë bësh gato me gjujtme. Ke parasysh? Kjo është një strategji e jashtëzakonshme. Dikur ndeshjet e kampionëve të mëdhej të botës, siç ishte ajo e vitit 1972 midis famshmit, jo, para ishte Bobby Fischer, amerikani që sfidoi shkollat ruse. Dhe amerikani që u përball me Boris Paskin dhe u bë një betejë aso kohë midis dy ideologjive. Bashkimi Sovjetik ka një anë dhe Shtetet Bashkuara. Nuk ishte fitoria e njërit apo tjetrit, po ishte kush do fitoi? Do fitoi filozofia amerikane apo jo? Ka qenë dhe kohë atë. Popularitetin që e zakonshëm. Sepse në atë kohë, mos gaboj, ka dalë edhe Rocky. Domthon Stallone me atë Rusin, e ke parasysh, ka qenë koha xhanam. Po, gjithë thelbi është ndërkohë që vitet e kaluara nëpër panajirët e librave dilte filani ka bërë librgatimi, filani ka bërë librgatimi. Këtë vit pse zgjodhe domthon të bësh një libër për shahun? Pse solën gjuhën shqipe domthon? Çto kujtu më sakt? Atëherë të thash që ka qenë një pasion. Mirë, okay, të kuptoj. Shpesh herë në punën tonë të përditshme, stresi nga ngarkesa janë të jashtëzakonshme. Nëse nuk gjen disa hobi, kjo është një nga hobit e mia, për të bërë një gjimnastik tjetër trurit, atëherë mundet edhe të degradohesh pa e kuptuar. Sa politikan kemi parë ne që të hynë si king nga politikë dhe të degradojnë gjatë rrugës. Pra të mash trurin dhe shëndetshëm, kështu që është një gjimnastik truri që mua më ndihmon dhe besoj, si që ka thënë një shahist i madh, ta bën jetën më të mirë. Pra, momentet e ngarkesës, shumë në keni parë të episodin ku akuzova që e qënë parlament dhe ky luan shah. Është një fotografie ime, nuk shifë. A masë e të kakë shu, a hu. Por gjatë kohës që bëshin këto shërët dhe banale politike, unë hapa kompjuterin dhe po në fakt nuk po luaj, po shifja një ndeshje shumë të bukur, dy kampionë të mëdhenj. Por ama është një mënyrë që kur dua të pushoj, bëj shah. E marrë. Dhe me shumë të drejtë tha, pse zgjodha panajirin? Në fakt nuk e zgjodha panajirin, unë pata një qëlloj, sepse shahisti i madh, autori i librit, që është Geri Kasparovi, kampion i famshëm i. Brezima të mban mend, Karpov Kasparov. Ai ishte betejë e famshme 84-85. Ki parasysh që nuk është se i njihshim, ë, thjesht si emra Karpov Kasparov. Në atë kohë, Aldo, kush mund ta imagjinonte në 84, unë kisha babain shumë pasionuar me shahun. Dhe kush mund ta imagjinonte që 20 vjet më vonë unë do takoja edhe Karpovin, e kam takuar në Strasburg, edhe me Kasparovin, tashmë jemi miq, erdhi në Shqipëri tek promovimi i librit. Bëm një promovim libri shumë interesant. E bash, atë kronikë. Ai është jo vetëm një shkrimtar, është një mendimtar i madh. E takuan njerëz këto
Se më kujtu nga brezi, brezi prindërve. Si? E takuan njerëz? Gjatë kohës që bënim ceremonin, por edhe kur drekuam apo darkuam apo pim kafe, afroheshin. Sa gjinafjes nifen këta tani. Afroheshin njerëzit, ke brezi i ri nuk paranjef shumë. Ama ke shahistët tanë, dhe vjetër. Ke kampionët tonë, ju përmendët disa. Po më kujtu se tani kishim moment. Po, gjatë kohës prezantimit librit, unë vuare sy që shkëlqeshin apo lot në sy të tyre, sepse ishte një ëndër, një emocioni e zakonshëm. Shofësh një idhull të ëndrave tua, lojërat dhe cilit i ke studiuar me shumë kujdes, dhe ta shofësh në Shqipëri, në Tiranë, është një gjë shumë e madhe.